Si Kongo ka s'ka një shumë. Që mo qa ka? Kështani, ku me ko burim energjie me mendje. E ditë e natë. M'pysin zogjtë e malit, nuk më len rehat. M'pysin ato m'pysin, si kur nuk e di. Ku shkojnë muharët, pse në Kosovë nuk ri. Si kur nuk e di. Ku shkojnë kosovarët, pse në Kosovë nuk ri. I përshëndesim krejt gurbet qartë, kur do që jo në për botë. Ju duam. Sa më në të me kanë ora? A një vajnë 12, po. Jo më pas kum blejt mira, bet. E, Lëndre, me cilin banor me nënë që në rriqë të mas shumë ti? Sonja, kom njës nuk pe besoj me kam për rrinë, normal. Se pi një tjetë të thonë këtë diçka tjetër. Vallaj, sa që rrinë kështu me një mas shumë të, sa po mujtë me pa një. Rrinë me kushën, me Elin. Se së më thamë që rrinë këtë në ditën, unë a rrinë që rrinë mas shumë të tyve. Me mu. Edhe që nitës. S'ka që më thënë? E që kujde e pa? Jo, pre çfarë, ko ish thash të uli diçka, ta jeti me. Jo, sa që rrinë me... Për shembull që shërrin na, me, që shërri unë me Klodin, a den, sa që ti rrinë që shtë Unë për kundraze, kur i shoh tu fol, dy vete kështu s'shkoj heq. Po. Qaj, Që shta sa kjarë si në shme... Sa të bënë? dy javë. Dhe që? Veç dy java, a? Maybe po. Pse? I në ardhë, Që dy javë jeni ardhë veç, a? dy e ma shumë, i na Dy hi e ma për tri. shumë. Jo mërë dje i këna po dy javë e premte. I katërt i prajmë, dy javë i bjen. Po, Apo më jepni një shkrim? që merë këta? O, të rrit nera. E, çka kështë të thotë? Ti me knu. Në Pekin. E, Lundrimi do ta qoj në verë në Ulqin, në verë në Ulqin, në verë në Ulqin. Faleminderit, Treshi për sheshi, dash prishet, e Lundrimi dash. Një ma pak. Një ma jo, la. O, fal bre. Amo, ktheu mas? O, ha, Sillë? O, sa e bukur kjo. Sa e bukur amo kjo. Pëlqe. Do pse? A ke flejt mirë? Kjo amo është sikur e çunave, Starboy outfit. Kjo e nalta. E kjo Alba, e kalli dijajen, i e o. Jo, Big Brother. E ka brother. Qyri një shoqe. E runi se shtash ti Alba, o shumë e rrezikshme. Pse? Se je në kalm. Wow! Je në kalm. Nga do që të shkoj. O la, hajde se dashta me fol diçka me ty, hajde qëto. Qaj e ka do në burë. Hajde marë. Ka hy tani ata loj. Hajde. E, tash i kina për shembull edhe 4 javë. Gjesi, si flejtët? Duket mu, apo sot na është flit gjithëve shumë gjumë? Po. Shumë e gjatë dita dje. Po. Sot keni flet Sorry, tepër. të kalu pak? Ha? Sot keni flet tepër. Me zia më gjumë. Po çfarë ti për e? Qa të alarmë si që s'pe një. Cilën? Qa të kërë këna lëshojnë dhe. No, jemi bërë Jo, valla, gati, unë isha pa ju, konë po në man. thella, A di qa- o zoti. Që çfarë ëndrre kesh, kur ma ka përmen emnin, që më thirrë, hina, ket, hisha në dhëmë të rrëfime, fol qa dhëmë të kesh ka thirrë banur tjerë, të isha lëshoja alarm. Amo ke qovesha. Jo, ne pas na pa një ëndërr me dalë qenë. Unë edhe ty pas na pa një ëndërr pak. Edhe Labi, pa një ëndërr me mua. S'di. Na u ke dhimt prom. Ja, s'di ta. Prej dhimë të se kam po. Na u ke dhimt prom. As pak. Valla i të është dalë që për më të dhimë. Jo. Më vjen keq që ju pas kam dalë në ëndërr. Jo, për më kënaqësi. Se që më bën ti mu. Ishim jashtë, ta më. Po. Po, po, jashtë, diçka. Gjë e bukur? Po, po, jo diçka. Që të fejmë gjumë. S'ka të bëjë me lojë. Që kongën e pare di që ku në Nexhmije Pagarush. Po, bravo. Me atë jam që. A Nexhmija ishte ajo. Që shpejt thotë rejli vjen mu. Lili? Pse? A di që atë që në darkë, që më ka përmen emri Hygerta që më ka përmen, që unë jam shku për Hygertës të Ili, po Ili atë të kom të idhim barki që më rinë fusian. Po, Edhe ja kom qaru, po se ka kuptu që unë e fola me Hygertën edhe erdha te te. po. Sa, se edhe Klodi, o çfarë është ti, si është, sa herë kom za. Ta edhe Klodi ma ka bo edhe Aurora, pse ka menu që ti je po bo është xheloze, që shka se shkon keq e i të tje kështu. Gje? Po janë të si me thonë kështu. Edhe, thash more, a ke ti afër me, ja, fola, ne kallzova që shke puna. Une? Dje more të angër Po dorë, dje niva diçka, po? tha s'reagova, thash shumë s'reagova, tha s'të kom një, thash, a, diçka tjetër është. Thash kallzova që une, tha Eli jam konë shok. Ma di, vallai. It's okay, këto. Po është mos janë nisë më më mërzit për këtë sene se për të thash se që kanë me të bërë. Ky prap njëjtin gabim shkon e bën. I thash 100 milion herë. Po ka ti thu se ky e ka tipin qa Ky se shkon e moj. bën të kundërtën. Po ky tipin e ka qa se ka ti thu. Tani shi që ndodhi thash, ti tani i thash Ky me nanë se veç me fol, ti do ti del në prime, a nuk e din që po del shumë keq. E di që i thash Nuk unë di ti? vëlla që shtu vjen marrë sa po del në prime për hu prime-in. Labi, Labi. Labi. Është një prime, Deri e tani, ka po. fakti që e ka shajt Labinotin ky, Labinotin e ka ngret shumë publik, se publiku ka thënë, oh, Labinotin një djali fort që po e përballon po, Labin. po. Edhe i ka Që ardhur çka i keq tha, publikut për Labinotin dhe e ka ka bajt. që vogël mosh, që çka i tha, që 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 i kam bu kalkulimet, po dhe se Gjitha. kjo qasje është. Tani çfarë ndodh? Labit i thash kësaj jave mos u merr me Labinotin pse? Se edhe po të merresh për muhabete normale, pa e sha pa ofendu, Labinoti ka aq shumë argumente kontra teje, edhe ti përmend rafal, edhe publiku do thotë, "Ua, sa i fort prap Labinoti që po ja përmend." Ky u zgju sot gjëja e parë që po bën është merret me Labinotin. Labinoti e vetmja gjë Okej, mirësia shoqënia me tjerët, po s'ka dhënë shumë gjyra, përveç se shoqënisë dhe ngroftësisë me tjerët. Puthja që e bëri me Bian, që jam e sigurt që e ka bë ultra viral shkaku i Bias, edhe përplasit me Labinotin. Me Labin, se tash me Labinotin. Po dhe, E di qa i thash mbrëm? Mbrëm tani ja thash fazën tjetër. Ti i thash edhe kësaj jave, po i shkove si njëri ti flasësh, pa sharje, pa ofendime. Fakti që Labinoti ka shumë argumente kontra teje, ti përmend rafal, publiku thot, ua, Labinoti, sa i fort pas ka qenë, e vap e ngren prap. Normal. Vetëm Labi edhe puthja me Biën që e kanë bërë ultra viral, ma merr mendja. Labinotin, edhe bravo si qofti ka qëndru. Pujnë ata?